Bismillah. Këtë shajën që po e shihni në balë, kjo është shaja e hijamës. Po besoj se tash populli jonë e ka të njohur hijamën. Unë sa dhe bona para një ore, shiko vijat ku janë. Pse? Gjëja parë ta keni parasysh të nderuar vëllezër dhe motra, kjo është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj është edhe e shëndetshme. Ju këshilloj që mos më neglizhu çështjen e hijamës. Normal në për shpinë, në qafë, me majt vetën gjithmonë, pa tham kështu në formë. Është e dobishme për me mujt më uqu, mos më bën demel, mos me kod gjumi, mos me pas lodhje etj. Unë pse e kom bën ball? Kom pas parafërsisht një javë ditë, paka shumë ku dhimbje gati të pandërprera. Jo për në smuje diçka, por nga lodhja madhe, gjumi pakët, angazhimet e mëdha etj, që kanë të bëjnë domethënë me aktivitetin përgjithësi. Edhe një javë ditë kam pas kokë dhimbje. Edhe thash pse mos më bëni hijame, edhe shkova alhamdulillah bona. Sikur se mos më pas kur gjë. Domethënë 180 shkallë ka ndryshim, është nal me dhimbje koke me çdo sen 100%. Andaj mos e neglizhoni. Ju lutem mos e neglizhoni. Çështja e hijamës është mrekulli në vete. Mësimi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, inspiruar nga Allahu xhalla shanuhu.